Kryetari i PDK-s Memlik Krasniqi në ditën e dytë të vizitës zyrtare në Bruksel ka takuar zyrtar dhe eurodeputet liberal nga vende të ndryshme të Bashkimit Evropian. Rjetëzimi i PDK-s me liberalet e Bashkimit Evropian, procesi reformave partijake, si dhe sigurimi mbështetjes së tyre, drejtësynimit ton për të bërë pjesë e familjes liberale, ishin disa nga temat për të cilat u pajtuam që ta përqendrojmë komunikimin e mëtutjeshëm, ka shkruar Krasniqi në Facebook. Si pas ti me partner dhe miqë të tilë, fuqizimi PDK-s në skenën politike evropiane është i sigurt dhe se do të ndihmoj aspiratën e Kosovës për integrim.